Siri, ndërë do me dhane, ashtu vëzë. Sonte këtu, kur ka fillu kja mramje, në fillim, ashtë këllu himni komtar, janë që dy kshka bët zeza, tifosat ku që zi gjithë në kam, shka dhe me thënë kja mramje vlazën, kja dhe me thënë mi që gjevapin aty në shqip folsave, që janë që në kam, troboj kësë sërbe, Shqiponjave të verdha e të bardha, jaqë zezës. Ta dini djel moqa, ta të vjetrit e din, ju trit moshta nuk e dini. Veç një zëk, qilë vonë qërë dhe të hujë, a i zake ka emin qyqe, a keni qef me qenë qyqe, a Shqiponja të zezam, ka zoni. Tesh du me vetë bura ju, a keni qef me elan qyqeve pazarin? I ku ish pazari? I ku ish? Kjo që e përgjegja për qyqet. Vlezën, Sokora, ju jeni dëshmitar, gjithë neve jemi dëshmi, që i kena Bajram e Pashk, ju jeni dëshmi e gjallë, që i kem një gjuhë, një flamur, një Shqipëri, një tokë bashkë. A dini që ka të me vetit është? A erna! A erna vazër! Hale ori, ure! Marajoni një lutje për gjithë ne, spari për ju, ma dhe për ne. Flaka mas ju djekt, uj mas ju lakt, akulli mas ju ftoft, mshira bekimi zotit mi komin ton qoft,